Arian Konomi gati sa nuk shahet dhe ofendohet me Kozakun në një live dhe gjitha kjo ndodhi për shkak të një keshkutimi. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Siç tashmë e dini, Arian Konomi bën live të shumta në profilin e tij në Instagram dhe TikTok, jo vetëm me Kozakun, por edhe me Klevio Serbianon dhe shumë të tjerë. Por ai ditën e djeshme me Kozakun gati sa nuk përfundua në sharje dhe ofendime të rënda.